Përshëndetje. Unë quam Bura Kuliqi. Dhe unë quam Ira Kuliqi. Këtu së bashku me ne, prezent jemi të gjithë shokët dhe shoqet e klasës sonë e 4A-D, të cilët vim nga shkolla Mihail Gramenu të Fush Kosovës. Në emrin ton personal dhe të gjithë shokëve dhe shoqeve të klasës, ju falenderojmë juve dhe gjaxhin naim për ftesën e bërë në emisionin tuaj ODN. Para se të performojmë, dua... Para se të performojmë, dua ta përshëndes drejturin e shkollës tonë, Ismet Gashin, i cili njihet si puntor dhe ndër drejturët më kreativ. Si dhe një falënderim të veçantë, me shumë respekt dhe dashuri, për mësuesën tonë të dashur, Loljeta Bardigji Bugujevci, e cila... e cila gjithmonë munduhet të na rrinë dije, por ashtu të bëhem qytetar të përgjeshëm që të kontribuojnë për vendin tonë. Si që është edhe kjo valet të cilën e kemi përgatitur me rasin e ditës e paqës. Sa këtë ndëruar mirë vrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juaj në ADN, farë mrekullie në AM. Ardhëmëria e Kosovës. Mirë vrëma të gjithëve, mirë vrëma Kosovë, mirë vrëma Shqiptarë, ku do që të jeni, nga do që të jeni. Kemi filluar me diçka të jashtëzakonshme, në këto ditë kur festojmë 25 vjetë liri. Dhe vërtet, liria erdi për këtë ardhëmëri. Do atrofitja shkon për juve, zemra. Dhe vërtet, liria erdi për këtë ardhëmëri me një koreografi të jashtëzakonshme me vallën e Tiranës. E, ta mendoj e dikur. Nga një shkollë me nam që mban një emër të jashtëzakonshëm nga Fush Kosova, Mihail Gramenu. E mirë i kemi lanë që ta fillojnë vetë,
sa bukur dy binjakët, e kanë hap këtë spektakël në këtë ditë bukur. Kur vërtet jemi mësë të lumtur. Me ne ndodhë e jashtëzakonshmja. Me ne ndodhë mrekullia, 25 vjetë liri, ta me ndonë të dikurse. A një dhe ku, në fushë Kosovë. Që, ma shumë se gjitha. Edhe ku, në fushë Kosovë. E jemi këtu bashkë në spektaklin, tuaj në këtë mbrëmje të bukur, në këtë të shtunë, dhe kur edhe një herë nga zemrat të gjithve ju urojmë 25 vjetorin e qlirimit të Kosovës. Do të kemi shumë çka të bukur, do të kemi musafir të veçantë, do të kemi atë Shqiprin tonë çfarë duam, do të kemi musafir anë botës shqiptare. Do të kemi humor, do të kemi këngë, e gjëra të bukura që ju ta kaloni sa më mirë në këtë ditë të shtunë, në këtë ditë të 25 vjetorit të lirisë. Dhe mos harrojmë rije që nesër në mëngjes, kur po shkon emisioni ynë, është festa e Kurban Bajramit. Me fat, Kurban Bajramit të gjithëve. Me fat. Qershori me shumë festa na e. Edhe qershori, absolutisht. Edhe mujna me knu Bajram o Bajram, nuk mujna me knu 30 ditë e Ramazone, që kjo është Kurban Bajrami. Është feste solidaritetit, është mirë që ta kthejmë në mbamendjen tonë, në shpirtin tonë, edhe në mendjen tonë, në përgjësi, që duhet të ndihmojmë njëri tjetrin, të përmbajmë njëri tjetrin. Duhet jemi të vëmendshëm. Ku do që jetojmë në shqiptarët, do të kemi kujdes, se si na jetojnë fëqinjët tanë, do të adim, nuk e di kërkush më mirë se sa fëqinjët, sa apo na jetojnë dikush keqë. Sot, nëse nuk jemi më të pasurit, e jemi më të pasurit në zemrë në shpirt, që familjet tona mundësisht asë kontë mos na hjekun keqë. Janë mekanizmat të shumë që i ndihmojnë të familje, po do të jemi na ata tregusit që të themi, e, miria po na jeton keq, dhe ne nuk do të lejojmë që të na jetoj keq. Krejt këtë e them në këtë fest të Kurban Bajramit, në këtë fest të solidaritetit, të solidaritetit tonë barë popullor. Urim edhe njerë. Jemi këtu në sheshin e fjalës e mirë dhe këngës e bukur për çdo javë duke i falenderu gjithmonë ata që janë suportu i një fuqishëm, e mbështetja ju në mirë, sponsore tanë, duke fillun nga sponsorin general që po ndërton një qendër të jashtëzakonshme të bukur këtu afër qendrës së Prishtinës që quhet Park Residence, realizuar nga Berisha Group Prishtinë. Vazhdo, veç vazhdo, mos gabo munal. Qa ka ndodhë me Agonita Herë që vjen nga fushë Kosova? Agonita Herë ka arë 24 orë pas e me fillu o dhe one, kurse në momentet e fundit kër është dasht me konë këtu s'ka qenë, po si do qoftë Agonita... është ajo që na pregadit gjithmonë, Agonita Herë! Agonita, do të kemi shumë qatë bukur sonte, dhe pa humbur kohë, vërtet, le të ftojmë ato që na sillin çdo javë gaz, alegorinë, metaforën, satirën, krejt në brendësinë e kësaj, na bëjnë që për shumë minuta t'i presim se çfarë po na thonë, çfarë po na bëjnë, çfarë po na sjellin, Dada Hyr dhe Kulja!